mësus u jena bre, a i sigur që s'kena hub. Jo bre, s'kemi hub, s'kemi hub, jo, vetëm pak peshjoj fladin, këto flutrat. Mësus, ato janë turbinat, që në përmes herës prodhojnë energji. Bravo. Po, edhe përveç asaj, një turbin si kjo fornizon në rrymra 5 në shpjen Kosovë. A di përmë tregu mu dikosh tash, cili kanë i rezës djelit, lëshon më shumë energji në tokë. Hajde, hajdini. Aj, mësus, se kina mësu halo këto vetë. Hajdini ju që me ashtitje të lopës mundemi me kriju energji. Energjia e pasër është energji e mirë, e Kosova ka mjaft potencial për të. Energji që përmison jetën tonë në Kosovë. Për energji të mirë.